brëmë, policia e shtetit ka dhënë një njoftim para prakë mbi dhunën e një gazetari. Në rrugën në Bardhok Biba, disa persona të pa identifikuar kanë dhunuar me sende të forta Gjergj Zefin, drejtuesin e portalit Pamfleti.net. 52 vjeçari ndodhet për momentin në spital dhe po merr ndihmë mjekësore. Grupi hetimor po vijon punën nga ana tjetër për zbardhjen e plotë të ngjarjes dhe identifikimin e autorëve. Me sa bëhet me dije, Zefi është goditur në momentin që ka qenë duke dalë nga zyra, më pas policia hyri në ambientet e portalit dhe sekuestroi kamerat e sigurisë ku ndodhi pikërisht ngjarja.